suar më shumë se çfarë ka përgatitur ajo për mbrëmjen e sotme, Dea, linja për ty. Do të shkojmë pikërisht tek ndeshja aty ku ishte edhe kryefjala e kësaj mbrëmje Shqipëri-Itali. Shqipëria u mund me përmbysje nga Italia në ndeshjen e parë të Euro 2024, por pavarësisht disfatës, kuqezin të bën një paraqitje dinjitoze përballë kampionëve në fushi. Kombëtarët shqiptarë kalojnë avantazh pas vetëm 24 sekondash lojë me Nedim Bajramin. Megjithatë, përgjigjja e italianëve nuk vonoi dhe brenda 5 minutash përmbysën gjithçka. Në minutën e 11, Bastoni goditi me kokë dhe vendosi sërish brazpeshën në fush. Sulmet e vazhdueshme të italianëve sollën edhe golin e dytë. Asani largoi topin në mënyrë të gabuar dhe nga kjo përfitoi Barella që tundi rjetën e strakoshës. Në pjesën e dytë, trajneri Silvinho aktivizoi të gjitha kartat e tij nga Reimana, Qasim Laçi dhe Arber Hoxha, por asgjë nuk ndryshoi. Ndeshja e radhës për Kuqezin është në datën 19 qershor përballë Kroacisë. Vetëm 24 sekonda loj i mjaftuan Nedim Bajramit për të shënuar dhe golin më të shpejt në historinë e Europianit, që në aksionin e parë të Kuqezinëve, një gabim në pravovijën e italianëve bëri që Shqipëria të shfrytëzonte një sulm të shpejt në krahun e djathtë dhe Bajrami me një prellë la në vend portierin Donnarumma. Golin mesfushorit shqiptar mori i hom dhe në mediat ndërkombëtare për qetësinë dhe saktësinë që shqiptari nga Tetova kishte për para portës. A i la pas edhe rekordin e Rusi Dimitri Kirenqo në ndeshjen që Rusia fitoj 2-1 ndaj Greqisë në vitin 2004, ku shënoj pas 1 minute e 7 sekondesh. Për para sfidës, Edi Reja, ish trajneri i kombëtarës shqiptare, foli ekskluzivisht për A2CNN rrugës për në stadium, në prag të ndeshjes së madhe tekniku veteran italian, kur u pyet se kë do të mbështeste sot, u përgjigj: jam gjysmë për gjysmë. Më pas duke treguar edhe emorin e tifozve shqiptar, shtoi: shikoni të gjithë me të kuqe, Shqipëria ka fituar tashmë. Ndjekim çfarë ka thënë ai. Albania oppure Italia? Metà, mezzo. Mi fa piacere rincontrarla. Benissimo. Come sta? State bene? Guarda qua, tutti rossi, cazzo. L'Albania ha già vinto, ha già vinto. Sì. Ciao, mister. Ciao. Stadiumi Signali Iduna Park ishte kthyer në shtëpinë e shqiptarëve që i kishin mbushur impiantin në Dortmund me vetëm dy ngjyra, kuqezi. Afro 50.000 shqiptarë kishin zgjedhur që këtë ndeshje ta shihonin nga afër dhe për 90 minuta nuk rreshtën së brohurituri për kombëtarin shqiptare. Me qeleshe, flamuj dhe këngë patriotike, ato krijuan një atmosferë elektrizuese përgjatë gjithë takimit. Mirë, Dea Kozma, të falenderoj për materialin e përgatitur. Rikthehemi në studio.